26 vite më parë forcat policore ushtarake të Serbisë kryen mizoritë më çnjerëzore, ne nderojmë kujtimin e 113 vrarëve, qëndresën heroike të gjallëve dhe denoncojmë kryerësit e këtyre krimeve. Në pranverën e vitit 1999, Serbia po realizonte projektin e saj të errët e të tmerrshëm serbomadh, duke zbatuar atë planin famkeq të quajtur Patkoi për shfarosjen e popullsisë shqiptare vendase në Kosovë. Në kuadër të këtij projekti gjenocidal, autoritetet serbe kishin planifikuar si teknikë të dëbimit dhe terrorizimit të popullsisë shqiptare edhe çrrënjosjen e saj nga Kosova, duke kryer vrasje masive të civilëve të pafajshëm e të pambrojtur. Ju jeni dëshmitar të asaj kohe të tmerrshme lufte, kur Serbia pushtuese armike kreu krime lufte, krime kundër njerëzimit e gjenocid mbi ne shqiptarët e Kosovës. Madje edhe aktivistë drejtat njeriut në Beograd, si serbja Natasha Kandiq, e kanë quajtur krimin në Krushë të Vogël gjenocid. E këtu në Krushë të Vogël janë të fuqishme dëshmitë e krimeve të Serbisë. Ndërkaq gjykimet e dënimet për këto krime janë aq të pakta e të mangëta. Prandaj është çështje urgjente adresimi i krimeve të kryera gjatë luftës, sepse përderisa këto krime nuk vjetrohen, dëshmitarët e këtyre mizorive vit pas viti po plaken e po pakësohen. Përballë një gjenocidi kaq të egër ka vetëm një përgjigje dinjitoze, të vihet në vend drejtësia si një imperativ moral e universal për çdo viktimë. Masa e krimit atëbotë e detyroi NATO-n të ndërhynte. Nuk mund të mos jepet drejtësia për një masë të tillë krimi. Me përgjegjësinë më të lartë institucionale e kombëtare, duhet të vazhdojmë me përkushtim adresimin e krimeve të luftës para drejtësisë dhe para historisë. Të angazhohemi për paqe sot e për jetë më të mirë të brezave të ri, për më të vegjlit e për ata të cilët do të vijnë pas nesh. Teksa po punojmë për ballafaqimin me të kaluarën, si shtet e si shoqëri, ne po ecim përpara me përkushtimin tonë të përbashkët për të luftuar padrejtësitë dhe për ta ndërtuar një shoqëri më të drejtë e më të barabartë. Me këtë qëllim kemi miratuar për herë të parë pas përfundimit të luftës, Strategjinë për Drejtësi Tranzicionale. Kemi forcuar bazën ligjore dhe kemi rritur kapacitetet institucionale për hetime dhe gjykime të krimeve të kryera gjatë luftës. E për të dokumentuar me saktësi të gjitha krimet, kemi funksionalizuar Institutin e Krimeve të Kryera gjatë Luftës në Kosovë për dokumentim e hulumtim. Nëpërmjet institucionalizimit të kujtesës sonë kolektive, e mbajmë të gjallë kujtimin e më të dashurve tonë të vrarë gjatë luftës dhe dëshmojmë krimet monstruoze të Serbisë gjenocidale në Kosovë. Të nderuar të pranishëm, në qershor të vitit 2020, Gjykata Themelore në Prizren dënoi me 22 vjet burg ish-policin rezervist serb Darko Tasiq për përdhosjen dhe hedhjen e trupave të masakruarve në Krushë të Vogël në lumin Drini i Bardhë. Ndërkaq, Gjykata e Apelit, 6 muaj më vonë, në dhjetor të vitit 2020, ia përgjysmoi dënimin. Të dashur banorë të Krushës dhe të nderuar pjesëmarrës të këtij tubimi përkujtimor, unë jam shumë optimist se për siguri e për zhvillim e për demokraci po ecim e do të ecim edhe ma shpejt përpara. Po ajo që na ka ngelë mbrapa është drejtësia. Drejtësia ka ngelë mbrapa pothuajse në çdo aspekt, përfshirë këtu adresimin e krimeve të kryera gjatë luftës. Kushtet e punës i kanë, të ardhunat i kanë të mira, por s'ua jap dot guximin edhe vullnetin. Prokuroria dhe gjyqësia në këtë kohë, kur po bëhen 26 vjet nga çlirimi i Kosovës, e dëshmitarët po plaken e po pakësohen, duhet ta kenë imperativ moral e kombëtar, ta trajtojnë me urgjencë të paparë këtë çështje, sepse nuk mbyllen plagët e nuk kemi prehje përderisa kriminelët nuk gjykohen e nuk ndëshkohen, e kjo tashmë mund të bëhet edhe në mungesë. Nga kujtesa drejt historisë dhe nga denoncimi drejt ndjekjes ligjore, si Kryeministri i Republikës Kosovës ritheksoj përkushtimin tim maksimal, jo vetëm për kujtimin e viktimave të luftës, por edhe për studimin e historisë dhe trashëgimisë së tyre, si dhe angazhimin institucional. për adresimin e të gjitha atyre krimeve të Serbisë gjenocidale. Deri te nderimi universal i drejtësisë e drejt ngadhënjimit konkret të drejtësisë, përkujtimi e nderimi shtetëror do të jetë i rregullt e sistematik. Masakrat dhe viktimat janë sa çështje shtetërore e kombëtare e jona, aq edhe e drejtësisë dhe ndjeshmërisë edhe ndërkombëtare, jo vetëm vendore. Të dashura motra e vëllezër, me pikëllim e dhembje kujtojmë humbjet dhe vuajtjet, por njëkohësisht me përgjegjësi i mbajmë lart në prioritetet e ekzekutivit tonë për drejtësi e për rehabilitim. Si institucione e si qytetarë të Republikës, po angazhohemi bashkë për Republikën tonë, ashtu siç kanë qenë gjithmonë idealet e dëshmorëve martirëve të kombit e ashtu siç janë dëshirat e rinisë, nevojat e popullsisë e ëndrrat e fëmijëve tanë. Me zemrat e mbushura plot dashuri, respekt dhe krenari, përkulemi sot para kujtimit të gjithë vrarëve tanë. I përjetshëm qoftë kujtimi për ta e paçin të përhershme lavdëri.